Mirë se erdhët tek tregimi i ditës mërkur. Po duhet na e sot një tregim për diçka të re që ne po bëjmë në Dritare Televizion, e cila duket një ndryshim i vogël në emisionet tona, por në fakt është një hop i madh, një zhvillim i madh për ne dhe me siguri do të pasohet nga të tjerë që do të bëjnë këtë gjë. Na pëlqen gjithmonë që të bëjmë realitet ëndrat vogla, të cilat pastaj bëhen të mëdha për të tjerë. Për shembull, kësaj radhe, në emisionin kushtuar Tepelenës, Përmetit, nga Tepelena në Përmet, një lloj rrugtimi në Vjos, unë nuk isha vetëm. Ka vite, ka më shumë se 20 vjet. Praktikisht janë 20 vjet që unë bëj emisione kushtuar turizmit çdo sezon, që nga maj deri në tetor, dhe jam gjithmonë vetëm në kërkim të vendeve të reja. Në fillim kam treguar për problemet që kanë njerëzit, mandej kam shkuar tek kuriozitetet, tek vendet e reja, tek investimet e reja, tek mundësitë e reja, tek ëndrat e reja, tek kulinaria, tek historia kudo. Sidomos së fundmi kam pasur shumë gastronomi në emisionet kushtuar turizmit, duke menduar që njerëzit shkojnë ku hahet më mirë, ku ka gjëra që nuk i gjejnë në Tiranë e tjera e tjera. Tashmë ne duam të ham gjithmonë më pak. Kohë tjera. Dhe ajo që dua më shumë është të ecim. Të ecim në kërkim të një fabule, në kërkim të një historie. Kështu që këtë po bëjmë së fundmi në emisionet e këtij sezoni, po shkojmë në destinacione të reja me histori të fshehura ose histori të njohura, po të patreguara. Apo dhe të treguara në libra, por jo në ekran. Për shembull, historia e Kullsit është historia e një fshati të jashtëzakonshëm. E treguam. Të gjithë kujtoni se ishte qeparoj, kur tham fshati më i bukur i jugut. Jo, është Kullsi. Ju ftoj ta shikoni në Dritare Televizion. Apo është historia e Vjosës. E treguar nga Robert Hakman, i cili ka 20 vjet që fotografon. Robert Hakman është një fotoreporter anglez. Nuk është Leonardo DiCaprio, që ju kushtua Vjosës dhe ndikoi dhe ndihmoi që të bëjë realitet mos nërtimi i do centraleve dhe shpallëve park në komtar, por është një tjetër i uaj, Robert Hakman, ju aq i njohur sa DiCaprio, por po aq por shumë i njohur gjithashtu në Britaninë e Madhe për shkak të librave që boton në shpitë rëndësishme prestigjioze, libra fotografik. Njëri prej cilëve është Bunkerët e Shqipërisë. Ndërkaq ka 20 vjet që fotografon në Shqipëri dhe një pjesë të fotografive të tij janë në Vjos, duke cilësuar si lumin nga më të rëndësishmit, lumi jetës në Shqipëri, lumi shenjt në Shqipëri, lumi me shumë histori. Dhe kësaj radhe, unë i kërkova, i propozova që a i të tregon të Vjosën. Pasi, unë e tregoj me dashuri, unë e tregoj me informacionin që kam, po ndonjëherë është shumë e çuditshme, informacioni që kanë të huajt, është jo vetëm më i madh se uni, por ka ndikim më të madh kur tregohet. Sepse kur flet një juaj për Vjosën, është më i besueshëm se kur flasim për Vjosën. Mua në komente më thana, po bën propagandën e Ediramës. Po. Po mbroj Vjosën se do e marrin shtëpi Rama, do qenë surrel. Ti kaloj aty ke shtëpia si kanal. Nëse. Ka nga të gjithë, nuk kemi ç'bëjmë. Ndërsa kur e thot Robert Hakman, e besojnë. Më ka një lloj duhet ta pranoj që ka një lloj besimi të verbër te çdo fjalë e thënë anglisht apo në frëngjisht në Shqipëri. Kështu që mua më pëlqeu që Robert Hakman të fliste për Vjosën. Por nuk e bëra vetëm për këtë, që t'ju drejtohesh anglisht shqiptarëve dhe shikuesve shqiptar të Dritare Televizion, por e bëra sepse vërej që publiku im është kryesisht në diasporë. Ka shumë në Shqipëri, ka shumë në Shqipëri, por një pjesë e madhe është në diasporë, sepse Shqipëria është në diasporë. Duhet ta pranojmë këtë fakt. Është e mirë qen. Dhe ata janë njerëz që jetojnë në komunitete kur të huajsh, ku kanë dëshirë të flasin për Shqipërinë, kanë nevojë të tregojnë Shqipërinë. Dhe këto janë emisione që i ndajnë me të tjerë njerëz me cilët punojnë, me cilët jetojnë, me bashkëshort, me partner. Madje kujtohesh, më vjen gjithmonë për qeshur kujtoj një të panjohur që më shkruante ç'po heq për të përkthyer sikur anën anglisht donat partneres time. Botoj anglisht. E botova dhe siguranë në anglisht e keni në Amazon. Kërko në Amazon e ke siguranë anglisht, sigurisht. Që të mos lodhen i të apërktheni partnerve tuaj në gjuhën Shqipe, nga gjuha Shqipe. Dhe kështu, Robert i flet anglisht për Tepelenën, për Vjosën. Hipon në një gurë,
fotografon dhe ndodh një gjë shumë e bukur në momentin që Roberti është duke folur, fillojnë kalojnë njerëz për rafting. Aty njëri prej atyre që po bënte rafting ishte shqiptar, ishte rob, që Roberti anglez e njihte, ai e përshëndet, i flet shqip dhe i thotë që më vonë do të takoj. Ishte një moment shumë i bukur. Mua më pëlqeu shumë, po kam përshtypjen që ju ka pëlqyer shumë dhe jam e kënaqur sepse kjo e fut emisionin në një treg të ri, një treg të huaj, një treg ku po hym. Tashmë, ne nuk i drejtohemi me emisionet tona turizmit vetëm publikut brenda ose jashtë që flet shqip, shqipolës, por edhe një publiku ndërkombëtar, sepse në fund të fundit turizmi në Shqipëri tani është ndërkombëtar. Nuk është më çështje e Vlorës apo e Tiranës apo e Durrësit të Sarandës, është një çështje ndërkombëtare. Vin nga të gjitha anët. Vin, do mërziten, do kthehen prapë, disa nuk do kthehen më, por do vin. Tani shifrat janë të tjera. Ju kujtohet kur u thash në fillim të sezonit që priten 10 milionë, më tha një agjencie turistike, dhe ju bëtë shaka, that 10 milionë gjithë vitin. Në fakt, nësa duket, do t'jen 10 milionë në këta muaj. Por nuk është e rëndësishme vetëm sa, edhe pse për ne është çudi e madhe. Është e rëndësishme edhe si, është e rëndësishme edhe a do kthehen prap. Njerëzit që na klikojnë në YouTube janë shumë të rëndësishëm për ne, por më të rëndësishëm se ata që vinë një herë e zinë më kur, janë ata që vinë për herë. Shikuesi besnik, kështu është i rëndësishëm klienti besnik, është i rëndësishëm konsumatori besnik, është i rëndësishëm turisti besnik, ai që të pëlqen, ai që vjen gjithmonë, ai që gjen vendin e vet në këtë tokë edhe kthehet për herë, paguan qiran në një shtëpi, në një Airbnb apo në një resort, apo vjen me çantë, backpack apo vjen me camper, po vjen se pëlqen këtë vend. Dhe ne duam të drejtohemi këtyre turistëve nëpërmjet emisioneve që tani do t'i kemi edhe në gjuhën, po jo vetëm me titra, duke folur anglisht me Robertin. Për shembull, mbas Tepelenës, ju e keni në Dritare Televizion dhe ju është emision shumë e bukur, më besoni, duhet ta shikoni. Dhe mua pëlqeu shumë ta dëgjoj Robertin të kriste për vjosën. Edhe ishte një ndjesi shumë e veçantë ta shikoje kur ishte me kaq dashuri për vjosën tënde. Është vjosa jon. Ishte e bukur. Pasta ishim bashkë në Lipohov dhe qova tek se dati, unë vetë u mrekullova nga mënyra se si bënda të kukurecat atë mishin, më folim për kulinari. Po unë nuk dija historinë të se dati, unë dija vetëm historinë e miqve që shkollin kë se dati, po nuk dija historinë e Bajronit në Lipohov dhe një anglesi Roberti nuk kështë të dinte dhe a i këtë i tha se dati. Për deri sa Bajron ka qënë këtu dhe ka thënë si në Lipohov zgatuhet, atere si të se dati do ju themu në anglesve nuk gatuhet kum tjetar. Do shikoni këtë javë, këtë fundjavë, Lipohovën e treguar shqip dhe anglisht. Me historia fantastike, me historia shumë të bukura. Mandej kemi një tjetër histori të gjyri anglisit. Ka shumë histori që ne do të ndajmë në dyja gjuhët për të gjithë llojet e publikut që në ndjek, duke ndryshuar pak, e dim që na kushton, na është e vështirë, po në fund të fundit, më besoni, unë jam mësuar të mos e ndaj. Të mos e ndaj mikrofonin edhe skenën, mendoj që e bëj mirë, por duhet të ndash, është e nevojshme të ndash, kur e shikon që publiku është tjetër. Anglishtja ime kur nuk do të ishte anglishtja e Robertit, mënyra ime të komunikuarat me publikun kur nuk do të jetë mënyra e komunikuarit të Robertit, apo kujdo gazetari tjetër të huaj, fotoraporteri në këtë rast, i cili, në fakt, Robertis të kështë menduar në njerë të bënd të këtë gjë, po mua pëlqeu, e pash që funksionon, e pash që publiku e pëlqen, dhe me njerë i propozova dhe ai pranoi që të bëhej pjesë e emisioneve për turizmin. Tani do të jemi bashkë, mot kemi plane të tjera. Uroj që shumë të tjerë të ndryshojnë. Turizmi Shqipëria kërkon vite të reja. Unë e di. Shumë kush thotë që është e vështirë. Në fakt do bëhet edhe më e vështirë. E dini pse? Sepse në vërtet tani po hapemi. Në 90-ën ne u hapëm për botën dhe ne shkuam të njohim botën. Tani në 2023-in ne po hapemi realisht sepse bota po na njeh ne. Në momentin që bota fillon të njeh, është bukur, padyshim, është mirë, po do jetë më e vështirë sepse ti do konkurrosh në një treg më të madh. Do ketë të tjerë njerëz që do vinë këtu dhe atë që ti sa pret mendja thua e bëj vetëm unë, ai do vi ta bëj shumë më mirë. Do marrin atë. Do të rritet konkurenca në këtë treg. Do të jetë konkurenca dhe do të vinë informacion tjetër, informacione njerëzve që dinë dhe i kanë bërë sa gjëra më përpara se ne. Duke folur me një taksist dje, unë nuk i kam imagjinar njerëzit, më besoni. Unë i takoj dhe flas vërtet. Dhe
kush e di që s'ngas makinën, e di që unë marr taksi. Dhe i pyes taksistit. Më tha që janë shtuar shumë njerëzit nga Rina, si praktikisht Rina Tiranë tani është bërë, si me thënë, blok, shtëpi. Janë shtuar shumë të rinj, tha, kësaj radhe kam shumë të rinj. Dhe janë të rinj që vinë prapë dhe kanë idera për të bërë biznese. Dhe njëri për këtyre të rinjve, tha, një vajzë, më tha që këtu ecën biznesi, sepse është akoma vend që njerëzit flasin për birën, thonë, të bëjmë një kafenet, bëjmë një birari. Dhe nuk flasin për faktin që bira nuk është bira, po është bira bjonde, është bira erët, është bira artizanale, ka shumë lloje birash, ka shumë detaje në një birë. Njërësit të nderë në klasin për detajet, prandaj tha shkoa më e mirë për bërë biznes në këtë vend. Dhe vajza tha, të vitë për biznes. Unë vetë jam në komunikim me dy të rinjë që vinë nga Australia për të bërë marketingun digital. Cilët i pyta një ditë si mund t'ju ndimoj dhe më thanë si mund t'ndimojmë në ty. E vërtet, unë kam nevoj që ata të ndimojnë. Po hape tregu, ne nuk do të ndihemi të pavlerë në tokën tonë, por do ndihemi të konkurushëm në tokën tonë, shumë shpejt. Në fakt, ka filluar, kam filluar. E keni parë që njerëzit që vinë në një resort, kënaqen, gradualisht shofin gjëra që mungojnë edhe i thonë Zotit, a jep me qëra? Dhe i mendojnë që më mirë të marrë këto lekët sa të rritë vras mendjen, kush më punon, kush më punon. Si që të marrë në resort me qëra, do vinë të marrin punën me qëra, do vinë të marrin në shtëpin me qëra. Një tjetër juaj që është këtu afër, erdhi dhe ngelin kohën e Covidit dhe tha, por ose sa gjithmonë në shtëpi dhe më vinte vetëm një ushqim që sa pëlqeja, katering që nuk u pëlqen tha. Këtu mungon ushqimi indian, këtu mungon ushqimi spicy, këtu mungon, më numëroj ushqimet që mungonte. Ky tani është duke bërë katering këtu afër meje. Kjo është historia. Jemi hapur në të gjitha mënyrat. Vjen mundësia bashkë me hapjen e një konkurrence më të madhe, një tregu më global, e një Shqipëri që hynë në treg. Duke hynë në treg, jam e sigur që shumë njerës janë gati për këtë treg, me gjuhrat, me ajtin, me shumë nga gjërat që kanë mësuar, ndërko, ata do t'jenë gati të, në mos të punojnë në punrat që kanë ndruar, po të paktën t'jenë gati për të mësuar tani në bizneset e reja, në mundësit e reja që po vinë me një shpesit e rëzakonshme në Shqipëri. Do të ndodhë shumë shpejt, do të vi me njerë koha që si kundër tani shikon rrugve njerës të gjitha ngjyrave dhe di që janë turist, do t'i shohësh edhe në tetor, do t'i shohësh edhe në nëntor, do t'i shohësh që dojnë duke punuar. Është ndjesia që e kam shumë të fort, që hapja vërtet ndodhë tani, 2023-in, jo kur ne hapëm dyërt se donim t'iknim, por tani që u hapëm dyërt që ata duen të vinë. Kjo është hapja reale, kjo është globalizmi dhe kjo është futja në një treg të madh. Pastaj, me kalimin e kohës, do të filloj edhe ata që ankohen që këtu s'ka mundësi do ikë jashtë, do e kuptojnë që këtu ka mundësi sepse akoma s'ka filluar ajo që ndodh jashtë. Gjithsesi njerëz do ikin e do vinë. Pas një paragjykim, pas një prapa mendim. Me gjithmonë me mundësim për të zhvilluar, për të ndryshuar, për të kuptuar që bota është e madhe dhe ti tashmë je pjesë e një bote të madhe. Në fillim kjo është e vështirë, pastaj me siguri do bëhet më e lehtë për breza të tjerë që do vinë, sepse është çështje brezash. Ka breza që dinë këtë gjuhë, ka breza që nuk updatohen dot, janë disa ju e dini edhe me celularët, edhe me teknologjinë. Ka updatim, ka dhe ky celular dek nga treku se nuk updatohet dot. Nuk e çfarë bën. E rëndësishme është që gjithmonë të kërkosh të gjesh veten në një lloj tregu, në cilin ky vend po bëhet gati të futet. Kur unë flasë me optimizëm, ka njërës që më dëgjojnë, ka njërës që më shajnë, ka njërës që nuk më besojnë, ka njërës që më pare gjukojnë. Po lezoja pare disa ditësh, disa vajza që më sulmonin për emisionet që bëja për turizmin. Edhe qesha me thëmë të vërtetën. Dikur edhe mërzit e isha, isha me vogël në bëse, ose e kisha shëtitur më pak Shqiprin. Tani që kam shëtitur të gjithën, unë nuk mërzitën fare. Fare, për kundra si, më vjen keq, për vajzat e tjem, për burat dhe gratë, që ende nuk e kuptojnë, që ky është vendi më i bukur në botë. Subscribe Rudina Xhunga, subscribe Dritare Televizion, dhe ndiqe këtë kanal i cili i kushtohet Shqipërisë, mundësisë së hapjes së Shqipërisë, mundësisë së gjetjes së vetes në vendin tënd, mundësisë së përfshirjes në tregje të përbashkëta, mundësisë së zhvillimit të njerëzve që janë këtu, që janë andej, që do vinë, që do ikin,
që hapin dritare vetës kudo. Kudo je ti, ka Shqipëri. Kjo është ajo që ne besojmë. Dhe ne i drejtojmë i Shqipërisë tënde kudo e ke marrë me vete. Me gjithë dashurinë. Dhe të duash, nuk do thotë jesh patetike. Faleminderit.